Zonja Teresa, se duat të nisem nga protesta, sot me përçkuar pikërisht e krasti Fanolit. Si urdër i psikologëve, keni pasur dijeni nëse ka pasur, sepse sot fëmijët kanë thënë që ne nuk jemi parë pas ngjarjes së rëndë nga psikologët. Si qëndronë në vërteta me praninë e psikologëve, me thëritjen e fëmijëve që janë të traumatizuar prej ditës tashmë prej të hënës? Keni informacion? Në shkollën Fanolit, thoni? Po. Në dijenin time, po është një informacion që e kam jo zyrtar. Është bërë një takim i fëmijëve me punonjë social edhe me oficerin e sigurisë dhe me drejtorinë e shkollës. Në mos gaboj, ditën e premte, po e kam jo zyrtar të informacionin. Kështu që ka pas një kontakt me një prej punonjësve, sepse shkolla ka psikolog dhe punonjë social. Dhe më thënë janë dy figura që operojnë brenda një shkolla. Psikologu nuk ka qenë i pranishëm? Nuk di ta them të di, vetëm që ka qenë njëri prej punonjësve, mund të ketë qenë punonjës social, mund të ketë qenë psikologu, e kam jo zyrtar këtë informacion. Në rregull, po. Dhe me sa di unë, domethënë është bërë një komunikim i fëmijëve me njëri tjetrin. Pastaj nuk di dhe është totalisht, prandaj them që e kam jo zyrtare, nëse janë vënë në dijeni prindrit, nëse ka vazhduar më tej për të vënë në dijeni personat e tjerë, apo dikush tjetër që duhet vijë në dijeni, apo policia, për konfliktin që ka ndodhur. Për fëmijët që tashmë ndjehen si për atë shkollë, por edhe për gjithë bashkëmoshatarët e tjerë, cilët gjithë kemi familjarë të vegjël në atë moshë, të cilët ndjehen të traumatizuar nga ngjarja, sepse shohin edhe mediat dhe kuptojnë se çfarë ka ndodhur. Absolutisht kanë frikë, sepse mund të zihesh me shok të klasës dhe të krijojnë atë bullizim këtë ditë. Dhe çfarë duhet t'i themi neve këtyre? Çdo telefonat që bëhet, edhe qoftë edhe me gazetar, me kolegë me njëri tjetrin, kush ka fëmijë të moshës shkollore, gjëja e parë që thonë edhe në komunikim është që jemi të tronditur dhe kemi frikë se ku se ku do të çfarë duhet i themi, se nga ana psikologjike çfarë duhet i themi ne këtyre fëmijëve dhe prindërve? Si duhet i qetësojmë aktualisht? Shiko, kjo është një ngjarje që padyshim na ka tronditur të gjithëve. Por ama duhet që fëmijët vazhdojnë të frekuentojnë shkollën dhe ajo çfarë duhet bëjmë është që prindrit të fillojnë të ndërgjegjësohen më shumë, që të jenë më shumë kontakt me shkollën. Unë po e themi problematikë që neve e hasim zakonisht. Nuk ka komunikim të prindërve me psikologun e shkollës. Domethënë, ç'don ky komunikimi? Nëse ti ke një problem me fëmijën, i pari që duhet të referosh edhe duhet ta ketë në vëmendje është psikologu shkollës. Shko referoje problematikën në mënyrë që ta ndjek psikologu. Mirë, sepse besoj zonja Tereska, ju e dini shumë mirë që nëse dikush shkon tek psikologu, stigmatizohet, bullizohet nga kolegët. Nuk kemi, domethënë në nga nxënësit e tjerë, thonë ja u bëre për psikolog. Duhet i heqim, si ti rrëzojmë pra këto, si ti rrëzojmë këto bariera. Që prej periudhës, që prej pandemisë, kemi totalisht ndryshe situatën. Dhe më thënë se kemi pas një situatë më stigmatizuese, pa dyshim që ka raste, që mos e nuk është kaq me lule gjithat, kuptohemi. Por ama, që pas pandemisë, ka tjetër qasje edhe të fëmijëve tek psikolog, të fëmijëve dhe të gjithëve, se është e gjithë shoqëria që ka totalisht tjetër qasje te psikologu. Na vin mosha treta për konsulta, që është do ishte e pa mendushme, disa vite më parë nuk do e mendoje fare që një zonjë pas të 70-tave të kërkonte një konsultë me psikologun. Kështu që kanë ndryshuar. Pra shumë mirë që të paktën ta shohin si mbështetës e si përkraje që të kenë mundësi të orientohen. Po, jo ta shohin si kur është më shumë bashkëpunim. Fundi, patjetër.